Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzdiles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Mjafton një lugë fara chia në ditë dhe do forconi trurin, shikimin dhe zemrën. Një lugë me këto fara do t'ju ndihmojë në probleme të ndryshme shëndetësore. Emri chia vjen nga fjala qian që do të thotë vaj dhe kjo shpjegon qartë se cila është një nga përfitimet kryesore të saj. Ajo është shumë e lartë në acidet omega-3 të cilat janë një lloj yndyre e pangopur për shëndetin. Dhe njëkohësisht fara chia janë të lehta që të gjenden kudo. Ato përmbajnë omega-3 dhe omega-6. Në thelb, omega-3 nuk është një yndyrë që mund ta gjesh lehtë kudo. Ndodhet tek vaji i peshkut, farat e lirit, farat e kivit dhe tek fara chia, ndër të tjera. Omega-6 nga ana tjetër gjendet pothuajse kudo, si për shembull tek arrat dhe njëkohësisht tek vajrat vegetale, avokado e të tjerë. Shumica e njerëzve të cilët janë të ndërgjegjshëm për shëndetin janë të njohur me farat chia, dhe kjo jo pa shkak. Pra, nëse e keni vënë ndonjëherë një lugë faraliri në ujë dhe e keni lënë atë për 30 minuta, do të keni gjetur një lloj përzierje të butë ose si gelatin. E po e njëjta gjë ndodh edhe me fara chia, e cila është një tjetër arsye pse ato janë shumë të mira për të konsumuar nga ju sepse veprojnë në të njëjtën mënyrë në zorrën tuaj. Kjo do të thotë se ato janë shumë të mira për sistemin tretës duke ofruar një sasi të lartë të fibrave, por edhe konsistenca e saj gjelatinoze lëviz nëpër trupin ton dhe pastron çdo gjë që mund të gjejë gjatë rrugës së saj. Është e mundur gjithashtu se ky gjel pengon fizikisht shpejtimin e karbohidrateve në trup duke ngadalësuar kështu veprimin e enzimave në karbohidrate. Farat chia janë pa gluten. Ato janë të pasura në fibra dietike, duke e bërë ato të shkëlqyer për tretjen dhe shërimin e problemeve të tretjes. Ajo përmban 20 gram omega-3 duke e bërë atë një super ushqim për trurin dhe për zemrën. Chia ka 8 herë më shumë omega-3 se sa salmoni, ka 20% proteina, ajo është më e lartë në antioksidant, përmban 5 herë më shumë kalcium se sa qumshti. Përmban 7 herë më shumë vitamin C se sa portokalli, ajo përmban 3 herë më shumë hekur se spinaçi, përmban 2 fish për mbajtjen e kaliumit të bananës, është ushqim për lëkurë të shëndetshëm, flokë dhe thonjë. Ajo ka një ndikim pozitiv në balancimin e niveleve të glukozës në gjak duke e bërë ato të shkëlqyer për diabetikët. Chia është një zëvendësuese e mirë e vezëve. Vetëm i kombinoni me ujin për të formuar një masë gelatinore dhe shtoheni në receta që kërkojnë në vezë. Farat e qias janë të pasura me antioksidant dhe mikroushqyes, të cilët na ndihmojnë të parandalojmë plakjen e parakohshme të lëkurës dhe mbajtjen e saj të fortë dhe elastike. Keni provuar ndonjëherë ujë chia me limon? Përveç se është freskues, është një pije që pastron organizmin dhe është e pasur me antioksidant, gjë që mundëson edhe humbjen në peshë. Farat e qias përdoren në rëndom sot në dieta ushqimore, mund t'i gjeni në çdo dyqan bimësh medicinale, por edhe në supermarkete të ndryshme të paketuara. Farat e qias ndihmojnë më shumë nga sa mund ta mendoni. Kanë një shije të çuditshme arre, elementë të rëndësishëm ushqyes dhe përbën një plotës të shkëlqyer natyral, sidomos kur i përzieni me lëng limoni. Por si përgatitet ky ujë? Farat e qias ne i përdorim në sallata, me kos, me lëngje frutash, por edhe në përgatitjen e ëmbëlsirave dhe bukës. Ka një shije mjaft të këndshme siç e tham, por gjëja më interesante është padyshim se ato janë tërësisht të dobishme. Farat e qias janë një burim kalciumi 5 herë më shumë se qumshti, janë të pasur me antioksidant se boronicat, përmbajnë sasi hekuri 3 herë më të lartë se spinaçi, përmbajnë më shumë fibra se tërshëra.
Farat e chias përbëhen nga një sasi e lartë proteinash, motivi përse konsiderohen si një ushqim tepër i rekomanduar për vegetarianët. Ju rekomandojmë që të konsumoni esëll, ujë, fara chia me limon, një mënyrë tepër e thjeshtë dhe e shpejtë për të marrë një sasi të madhe ushqyesish dhe që nga ana tjetër favorizon rënje në peshë. Le të shohim tani pse bashkimi i këtyre dy elementeve ushqimor është kaq i dobishëm, ngopë dhe rregullon urinë. E dini tashmë se sa e rëndësishme është ta nisësh ditën me një mëngjes të bollshëm. Në rastin tonë, nëse përveç të ushqyerit mirë, kërkojmë edhe që të bijem në peshë, do të ishte shumë e dobishme që të konsumojmë shumë ujë, fara chia me limon çdo ditë esëll. Ky ujë të ngopë dhe njëkohësisht ai të mundëson, bashkë me vaktin e mëngjesit të ekuilibruar dhe të shumëllojt, që të mos kesh uri deri në vaktin e drekës, pa që nevoja që të hash gjëra të tjera në mes të vakteve. Hidraton dhe ushqen organizmin. Farat e chias janë të pasura gjithashtu me proteina dhe limoni është një burim natyral antioksidantësh dhe vitaminës C. Së bashku veprojnë si një mekanizëm i shkëlqyer që çliron energji, ushqen dhe përveç këtyre edhe hidraton. Një hidratim korrekt i organizmit mundëson për shembull shmangjen e rasteve të dhimbjes së kokës dhe ndihmon mirë funksionimin e shumicës së organeve. Parandalon plakjen e parakoshme. Konsumimi i rregullt i ujit të farave chia me limon ndihmon në luftën kundër atakut të radikaleve të lira dhe na mbron nga ndotja, ngatymi dhe nga rrezatimi diellor. Fal antioksidantëve dhe mikroushqyesve të farave chia, lëkura jon fiton fortësi dhe elasticitet duke luftuar plakjen e parakoshme e shkaktuar nga ndonjëherë nga lodhja ose nga kequshqyerja. Përmirëson tretjen. Si limoni, si farat e chias favorizojnë tretjen korrekte të ushqimeve, si edhe thithjen optimale të lëndës ushqyese nga zorrët. Në këtë mënyrë të gjitha vitaminat dhe mineralet arrin në gjak me lehtësi dhe në mënyrë të shëndetshme. Ndihmon në rënjen në peshë. Si limoni, si farat e chias, janë një burim i pasur fibrash dhe antioksidantësh që ndihmojnë në procese si pastrojnë organizmin, ndihmojnë në eliminimin e shtresave dhjamore të akumuluara në organizëm, veprojnë gjithashtu si një diuretik dhe luftojnë kapslokun. Kur farat e chias bien gjithashtu në kontakt me ujin, ato krijojnë një shtres hipokalorike ose kur arrin në stomak, shtojnë me vëllim, ngopin dhe njëkohësisht stimulojnë tretjen dhe pastrojnë organizmin tuaj. Si përgatitet uji me limon dhe gjithashtu me fara chia. Përbërësit janë një lugë kafeje fara chia, një gotë gjysmë me ujë dhe një limon dhe një lugë gjelle mjaltë. Përgatitja. Pikë së pari hidhen farat e chias në ujë dhe lihen të zbuten, pastaj mjalti dhe në fund limoni. Përgatitet që në darkë dhe pihet esëll. Gjithmonë keni parasysh që të pini një gotë me fara chia çdo mëngjes esëll me stomakun bosh, pasi do të mbajë organizmin tuaj sa më të shëndetshëm dhe njëkohësisht përfshini fara chia në sallata apo dhe në mënyra të ndryshme gatimi, vetëm për faktin e vlerave të tyre ushqyese që janë tepër të dobishme. Mirë po duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçet e përshkruara nga mjeku. Para se të përdorni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse ndonjë prej këtyre përbërësve ju shkakton alergji, e mira është që të mos i përdorni këto receta të mjekësisë alternative. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.
Faleminderit.